إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين تداشر تمي ولازن جمت لي تجثى فلندريمة ذتر لفديت تكوين الله ذو الجلال إلوتم إبرجروهم مضنيستي دري سايمين موين شايت رمضان dhe kemi një hytbe për cilën na duhet i madhë dhe i vogël, plak e i ri, gru e fëmi, krejt që ka jemi ne shqiptari, t'ja hapëm zamrën këti musafirit bekuar, i cili është një prej musafirve më të veçantë të Allahut Gjelle Gjelaluhu. Sepse lidhje e ti eksplicite, ekskluzive, me Kur'anin, është nga fillet e para që zbriti Allahu fjalën e tij. Kur'ani është fjalë e Zotit që i zbriti Muhammedit alayhis salam për 23 vjet. Xhibrili ishte meleku ndërmjetësues për të gjithë pejgamberët. E edhe për pejgamberin ton alayhis salatu salam, pikrisht ishte Xhebraili apo Xhibrili i cili asolli Muhammedit alayhi salatu wassalam shpalljen e parë dhe i tha Allahu me Kur'an lexo. I tha lexo e një njeriu si Muhammed alayhi salam që nuk ka ditë me lexu. Lexo, mëso, studio në emrin e Zotit tënd që të krijoi. Fjala e parë që preku atmosferën e preku globin e tokës, unë gullit dhe u brymos në zemrën e Muhammedit a.s. ishte fjala lexo, mëso, studio, ngritu, avancohu në emrin e Zotit tënë. Qysh ka mundësi ne t'ja dëshmoj Muhammedit a.s. se këtë emanetin e ti, jemi pikrisht na abartësit më të sinqerë dhe më të vërtet, kur jemi umeti sëtë më i pa lexueshëm, më i pa ngritur, më i pa avancuar, më i prapambetuni. A gojën e kemi plot fjalën jam musliman e du Muhammedin alayhi salam? A nuk jemi duke ja nimu Muhammedit alayhi salam në shtrirjen e ndikimit ti mënyrën më pozitive të mëshme? Prandaj ardhja e Xhebrailit ka ardhur mënyra të ndryshme. Zbritja e Kur'anit ka zbrit ndryshe, ndryshe, jo vetë mënyrë konstante. Nuk ka ardhë Kur'ani me thonë mere mushafin, mere dhe shka mësej popullin. Por ka zbrit dhe mrekulia e të zbritrit është mirë ju me ditë. Ka ardhë me lekuz në formën e ti, kur e ka po pejgamberi alayhis salam në formën e jashtë zakonshme i ka rotë fikt. Nuk ka mujtë me i rezistu, se s'ka po kura si gjiganti, si kur Xhebrailin a.s. Kur ka zbrit kodrës të pusht, me shku të shpia vetë, plët i dridhu në plët emocion, i ka thonë Xhebraili, o Muhammed, krejt, a i kanion i madhë e ka trishtu, zoni Xhibrilit. O Muhammed, thëtë Muhammed a.s. jëmë nalë, kur e ku ngrit krytë, mu ka bo terë, se ishkon Xhebraili, qka she syni, a pishe syt, shojnë edhe anash. Krejt, qka she, në hapsir, në horizont, ka qenë Xhebraili në një krah 300 flatra, edhe në një krah tjetër 300 flatra, dritën e djelit e kishë mëllu. Nuk dija tha qka u bo me mu, edhe ka shku të poshtë. Ki ka qenë mënyra e parë e zbritjes Kur'anit. Mënyra e dytë, ka qenë pejgamberi alayhis salam në xhami, në shtëpi, në bashkësi, ka qenë në kolegialitet,
ka qenë kolektiv, ka qenë popull, ka ardhë një njëri që nuk e ka njuft kërkosh. Ka ardhë me tesha më të bukura, me pamjen vizuele, pamjen më të bukur, edhe në të kaluëmen, nuk kam pas kerra që shkemi sët me klim i krehte i peglat, për kërë dosh më udhëtush, dosh më pluhënus, e mjekra plët pluhën, e flëkt plët pluhën, e i shprishën, për ka ardhë i regullum, shokt me zveti, pupli me zveti, për thënë që kjo ka jabanji, kur syni jam që të njeri se pas kom pa, edhe sa shumë interesant, kur po ec, nuk po lembe gjurëm, se në shkretin lihen gjurëm, si me ecë më bërë, lihen gjurëm, edhe po ullet, nguhëm nguhë, që të të populli, me pejgamberin a.s. edhe pe i thët pejgamberit, qka është islami, qka është imani, qka është ihsani. Kjo mënyra e dytë. Mënyra e tretë, e zbritjes Kur'anit, është të Muhammed a.s. thët Aisha, gruja pejgamberit a.s. radiallahu ta'ala anha, thët në një prej nedve më të ftofta në Medine, kur kenëm nevoj, kishëm nevoj të mbuloheshim me teshat të trasha, Muhammedi yn, pra Resulullah sallallahu alaihi wasallam, balli ti ishte plëtë ndjerës, e dinim se Allahu për i zbret shpalje drejt për drejt. Dohon, ka qenë mënyra në përmet Gjebrailit, po mënyra tjetër ka qenë edhe drejt për drejt. Allahu i ka full drejt për drejt, Muhammedit alaihi salatu wasalam, sa që ka thonë me hadith, ka raste kur e pranej ajetin, citatin kuranor, thët më vije në përmjet cingareve, cingare ato zile raga, thët e më duhet te për me kon i vëmendshëm, se më qkam fletë zoti me ndëgju, porosin dhe sil edhe kumtimin dhe ajetin e ti. Sa shpejgamberi alisram nga frika, se mos po haram diqka, ka fillu me ja u citu sahabeve me shpejt ajetin. Allahu Dhul Gjelal për 7 palqeve i ka thonë, mos e nëzita ledzimin, se ti edhe me dasht me gabu, na ty nuk lojna me gabu, oj dashur em, se ti jenë burojen time. Mënyra tjetër, e zbritjes Kur'anit, ka qenë ardhja e meleku Gjibril të Muhammedi a.s. në formën e mësusit. Ka qenë forma tjetër ardhja e ti të pejgamberi s.a.s. në formën e nxënësit. Sepse kure kanë dëgju bisedën me styrë dëve, a i personin ashtë ka qenë një dëhijetul kelbi që përmenet në për hadith, një sahabi që meleku Gjebrail është personifiku në trupin e ti. Kure kanë thonë atina ku kete, jëllohë nësë në konsot me dine, jë mërë të kënejt me neve ke full me pejgamberin a.s. E pejgamberi alayhi salatu wasalam i ka kallzu thotë se ai ka qenë vetëm formën e tij, a meleku Gjibril është personifikuar në trupin e tij. E pastaj sahabët e kanë shkruar, shumica absolute e kanë marrë përmendsh, e kanë ruajt, kështu është përcjell fjala e Zotit tani. E çka kanë hiq sahabët me ruajt Kur'anin. Çka kanë hiq gjenerat pas gjenerate me ruajt fjalën e Zotit. E neve në e kanë lakmi me lekt e Allahot, që pi gojës tunë, e ndëgjën Allahu fjallën e vetë. O vla, duje Kur'anin, se dashuria jo të ndaj Kur'anit është përkujtim ndaj Allahot. Është respekt ndaj Allahot. Allahu Gjele Gjelali hu do t'i ngrit popujt, sa popujt do të punojnë me fjallën e Allahot. Kejt këto të mira sa që i ka njerëzimi i janë për Kur'anit. Kejt kjo zbulim teknologjik, fillet dhe originën dhe gjenezën e ka për fjallëve të Zotit në Kur'an. Mos e harroni këto vllazën të dashur. Zotit Dhul Gjelal ka thonë, inna Allahe, ju dëfiu anil ledhine amenu. Allahu do t'i mbroj besimtartë. Qikur dënë Zotit me thonë, o besimtartë e mi, ju mos e boni gojle, a ju një mënë Zotit juve a ju. Gojle në vetë me ju mbone, a jeni besimtarë a ju. Nëse jeni besimtarë, kur munin, poshtë nuk e qej. Zotit s'pja hup mundin qufarit e pa besimtarit, i cili po punën, e ndjerë sa për skoti nuk për i shkon,
e lere ma rëbëve të ti, cilët jenë të përkushtum në rrugën e ti. Pra ndaj gajle jun, derti jun, o gjemat, duhet jemi sa a jemi të avancum në rrugën e ti, a jemi duko ngrit në rrugën e ti, Zotin na letë soft. Ma ndaj e kemi një përparsin që se ka asni umet para umetit Muhammed Alehi Saratu Seram, bindu një të dashurit e mi, asni umet nuk e ka se na qatë Kur'an që Gjebrili, apo Gjebraili, ja ka ledzu Muhammed dhe a.s. qatë Kur'an ti e ledzëm të shpia jute, edhe ratë të kone mërë Kur'anin, edhe ti je të e ledzu, pa kobrë begatima e madhe. Qatë Kur'an që ka ledzu Muhammedi alehi salatu e selam në mihrabin e ti, qatë Kur'an së të ledzuin hëgjëllartë në mihrabet e tyne. Qatë Kur'an o vlazni që ka ledzu Ebu Bekri, e Omeri, e Othmani, e Aliju, e krejt sahabët, qatë Kur'an e kemi dhe na. Pra ndaj, neve na vynë veç me mësu, neve na vynë veç me punu me ta, me praktiku, edhe mu gjindë aty ku kërkon, aj mu gjindë dhe mu abstenu, mu largu pre aty ku aj kërkon, na mu largu. Zotin aj letësuft, e na ndihmuft, bële me ndëmirë, nuk jenë muslimant mrapa, pse po lexojnë Kur'anin, po muslimant jenë mrapa pse s'pe lexojnë Kur'anin. Nuk janë muslimanë mrapa se po punojnë me Kur'an, po muslimanë janë mrapa sot pse nuk pe ndëgjojnë porosin e Kur'anit. Kur'anin na nuk duhet me ndëgju vesh me vesh, por duhet me ndëgju me zemër, e me kuptu me shpirt, e me dasht me mendje, e me punu me vëmendje. Sa ti jep shti kuhë ati, a i tjep porosi, mësime, udhëzime. Nuk ka ma mrekulli e madhe, sa herë që ta ledzojsh Kur'anin, duke që për herë të pari e të ledzu. Duke që kur ato ajete si ke ngu, ati 100 herë ato ajete i ke përsërit, e i ke ngu, e i ke përsërit, e i ke ndëgju, lej, spjegimi, interpretimi, ilustrimi, vizualiteti sot me plët bereqet që është prezent, mirë po, mrekullia e Kur'anit është që kur të mersh me ledzu mas pari, 114 sure i ka, 114 kaptina, thëtë Zoti, merët sigur të ki këtë Kur'an, dhe li këllë kitabu, lera i befi, këtë Kur'an është i sigur, këtë Kur'an nuk ka fije dyshimin ta, ledzu, mësë, po na, ky Kur'an është kushtetutë e njerëzimit, ky Kur'an është qetësi e shpirtit, është dritare e mendjes, është lidhja më e sigurt që na afron te knatësia e Allahut. Po a ka për më knatësi më e madhe? Unë juve për ju pyes që ta ndëgjoni fjalën e Allahut Dhul Xhelal në mënyrë më origjinale të mundshme. Ne duhet t'i falenderohemi Allahut që gjenerat pas gjenerate në historinë islame ka pas burra që kanë sakrifiku, jetën e kanë dhonë, për me mbrojt Kur'anin Kerim. E për i marë dy shembuj, dy shembuj për ja u marë, një prej historis islame, prej Ahmed ibn Hanbelit, që ka hangër qytek e kanë rejt dru, veç me thonë thuj, Kur'ani është vej për e Zotit, e së është fjallë e Zotit. Hej, qytek ka hangër, dy vjetë burë ka hangër, për qitë punë. O, ka thonë, shpirtin ma në zjerëni, e nuk thamë ndryshe, përvesë që shka thonë Allahot, fjale Allahot, fjale Allahot, nuk është vej për Allahot, se vej për Allahot, atë që do me thonë, vej për Allahot është dili, vej për Allahot je ti, që ki datë lindje, Kur'ani s'ka datë lindje, Kur'ani është fjale Zotit, pjesë e qenjës Allahot, të bare kjo tala, kjo shumë është më rëndësi me ditë, kjo është regull shkencor, është prodhim i kuptimit më të drejt fjallës Zotit. Edhe një shembull i dytë kemi, sidomos në komunën tonë, të Mitrovicës, që duhet jemi falenderus Allahut, që kemi pas asi dietar e hoxhollar, në krye me ta ka qenë Mulla Mustafa Vidishiqi. Që duhet në të ditë Allahun me falenderu, që kemi pas një dietar i cili i ka dhonë kuptim të sunetit, fjallës Allahut, edhe prej ti, e tutje, e deri sëtë, hoxhollarët në shalë, e në Drenicë, në Kosovë, e në Gjetiju, me emrin e Allahut, kanë fillu kuptimin më të afërt, më kuptim plot, më të arsyshëm, më eksplicit, që i përëngjan interpretimit vërtet, prej fillëve të Mulla Mustafa Vidishiqit.
e pastaj nxënësave të tyre, Molla Milazimit, Molla Aslanit, Xhabarit, e pastaj gjenerat pas gjenerate, dal nga dal, e inshallah na mundson Allah dhe na pas me lan burra e gra, djem e vajza, bija dhe bij, cilët kanë me mësu këtë fjallë të Zotit, e nuk kanë me shkput këtë lidhje, derin kiamet. Zotit e ka përmtu, Zotit në alet soft, është gnatësi, unë i falenderohëm Zotit, që më ka bo pjesë ati karvanit të gjatë, e shala Zotit në herun njetin, e në pastron qëlimin, e në jep menën e hajrit, e në letëson Zotit që me ftyre me ndër, ta përcjellum këtë emanet, deri momentet e fundit, ja Rabbel Alemin, a i ka mundësi, prandaj, Zotit ka mujtë këtë islami a qunë, në i popullit tjetër, që e në Balkan, po në ka qunë neve, e ka ditë Zotit pse, Zotit në ka dashtë, Zoti na ka privilegju, Zoti na ka dalu, Zoti na ka gradu. Prandaj, posh dine iman, posh Kur'anin, e posh rahmetin e Zotit, e posh gjenetin e Zotit, e gjehnemin e ti, ju bëj apel, ta dujmë Kur'anin. O dhe nëse nuk dimre me ledzu, pre, qele bre, vesh në kajherë, qele bre, për qef, qele, e vesh këshyris, qej syt, o, vesh kur ti qej syt, o, Zoti, kome ti pagua ta sy, që pja she komplet fjallët e ti i të shkrume në mushafin e ti. Nuk po din arabisht, po ledzo kuptimin shqibre, po ndëgjobre, ta shko, mashallah, me diume që po ledzohet Kur'ani, ndëgjone, let njëhet atmosfera e Kur'anit në këtë muaj, se ky muaj është muaj i Kur'anit. Zoti na letësoft, e na një moft, falit se pak e zgjata, po e lusë Allahun të nej freskoj, flad shpirtit zemrave tona, edhe na mundëson Allahu të gjithë vdekurve tanë, të dashurve tanë, dasharmirëve dinit e vatanit tonë, Allahu ishë përblevë, kom ishë përblevë Allahu dëshmur të tonë, që dhanë jetën për liri, që të këndohet Kur'anin e siguri, edhe në pëllëtëni e të praktikohet, gjdo namaz që e bëni, kanë hise dëshmur të tonë, kanë hise ata pleqç e plaka, e pleqç e të pleqjve, e të pleqjve, të pleqjve, të pleqjve, të pleqjve, të pleqjve, që nuk janë ndërzu, edhe nuk kanë leju mu uquj dezertur të dinit islam, por kanë qëndru me Kur'an, me mësimit e ti, që ato që kanë dit, me qatë kulhu Allah, me qatë ino tajno, me qatë elham, me qatë etehjot, ka qëndru mënyrën më të mirë, stoike të mënqme, për balë gjdo furtunave, edhe të primitivizmit, kohrat primitive, edhe të uris, edhe të fukarallokut, edhe të skomjes, edhe të armitsis, edhe të këshijave tjera që na i instalej regjimi i kaluar i Serboslavis, kanë qëndru në mënyrën më të mirë të mundshme për balë gjithë shkoje, se kanë ditë një ditë, une e kënej elhamin një babgjush i jemi, për ka ditë që e qënë Allahun i nip, ani stërnip, ani mes, ani stërmbes, se nesër do të vazhdoj edhe në surën El Bekare, e do të vazhdoj në surën Ali Imran, e do të vazhdoj në surën El Nisa, e do të shkën dhejnë e fund. Prandaj, sot qëndrojmi na, Zotë do të na paguaj në dynjo dhe në akiret. Allahu ju shpërbleft që për zgjodhët gjamin time ta falë një gjumon bashkë me mu, e Zotë na shpërbleft atu ku ja kemi qëllu, e na falët atu ku kemi gabu, e na imbuloft Allahu të meta tona, e na ishtoft Allahu se vape tona, e na mundsoft Allahu të jetojmi, e të punojmi, e të vdesim me Kur'anin Kerim, mënyrën më të mirë të mundshme, të e madhënu, madhënin e Zotët ati kofë shumë falë. Qofshit bekum, nderin gjumon arshme, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wahda wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'da. Inna allaha wa malaikatahu yusallun ala nabi, ya ayyuhal ladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad, kama sallayta ala ibrahima wa ala ali ibrahima, innaka fil alamin hamidun majid. Allahumma barik ala muhammadin wa ala ali muhammad, kama barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahima, innaka fil alamin hamidun majid. Lazatat zoti me Quran, wa la tahinu wa la tahzanu wa antum al-a'launa in kuntum mu'minin. Mos u shqetësohuni, mos u dobësohuni, mos u mërzitni, mos u ligështohuni, mos u dorëzoni, o burra, por qëndroni se Zoti ka thonë in kuntum
mu'minin. Nëse jeni besimtar, Zotin a mundësof, ja, Rabbel Alemin. Wa qimu salat dhe thërë në i kametin, e qofshit bekum, ja, Rabbel Alemin.